Përshëndetje të gjithve. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrinë, të nderuar miq. Më në fund, Shqipëria ka një plan veprimi për zbatimin e rezolutës 1325 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Një gur kilometrik i cili vendos një fash tjetër sigurie dhe garancie në rolin e grave dhe vajzave, por dhe çështjeve gjinore në tërësi në sektorin e sigurisë. Shqipëria ka bërë hapa galopant përpara, përsa i përket barazisë gjinore. Ne mund të konsiderohemi gjithashtu avangard, duke marrë parasysh kabinetin qeveritar, i cili është 50% gra, duke marrë parasysh, si që tha dhe kolegja ime Ardiana, 25% të zëvëndës ministreve janë gra dhe vajza, gjithashtu rritën e vazhdueshme të përfaqësimit të grave në parlament. Mbi 900 gra dhe vajza shërbejnë sot në policinë e shtetit. Një numër që do të vazhdoj të rritet, ndonë se prani e tyre, si në këtë forcë të konsideruar tradicionalisht si një forcë mashkullore, është ende një sfide madhe, në rrath të parë për to dhe më pas për organizatën në tërsi. Një nga dilemat që ekzistonin ndërkohë që ne luftonim për të adoptuar rezolutën, planin e veprimit të rezolutës 1325, dhe më besoni, kemi luftuar shumë, nga një herë edhe me veten tonë, ka qënë se si mund të kemi ne një plan të tillë ndërkohë që kemi një barazi gjinore. Kemi një dokument i cili përfshin të gjitha aspektet e barazisë gjinore në Shqipëri. Kur kemi një strategji të tillë, pse është e nevojshme të segmentojmë çështjet gjinore për sektorin e sigurisë? Në një nga takimet e organizuara në ambasadën holandeze, Elga, faleminderit dhe për kontributin tënd, gjej rastin të falenderoj personalisht për këtë. Mara Marinaki, këshilltarja e parë e shërbimit të jashtëm të Bashkimit Evropian për çështjet gjinore, ju përgjigj dilemës tonë me këto fjalë, dhe unë po citoj. Mendoni kemi një strategji gjithëpërfshirëse të barazisë gjinore, dhe kjo është pasaporta. Tani duam të adoptojmë një plan veprimi për rezolutën e grave në sektorin e paqes dhe sigurisë, dhe kjo është patenta. Të dyja këto dokumenta mbajnë të njëjtën fotografi dhe mbajnë të njëjtin emër, por qëllimi i tyre është i ndryshëm. Përgjatë 3 viteve intensive të punës së bashku me grupin e punës, i cili në fakt nuk lindi nga një urdhër për një grup pune, dhe natyrisht që shtysa ka qenë e madhe, por mbledhjet tona kanë qenë të gjitha nga vullneti dhe nga dëshira për të arritur këto rezultate, ne e kuptuam rëndësinë e ndërmarrjes që kishim marrë përsipër. Ne e pam se pa këtë plan veprimi, sektori ynë i sigurisë do të kishte më pak potencial për të zhvilluar, sepse roli i grave do të konsiderohej për fat keq ende si rudimentar në sektorin e sigurisë. Ndërkohë që është i pari, pa nevoj për të kuptuar si slogan bazë i barazisë gjinore, strategikisht është shumë e rëndësishme që të kemi këtë plan veprimi si potencim të vazhdueshëm të organizatave të sektorit të sigurisë në përgjithësi. Brani e përmendi më përpara, tha pjesëmarrje, mbrojtje, parandalim dhe rimëkëmbje. Këto janë 4 shtyllat e rezolutës. Dhe me qënë se ky dokument adoptohet si pas kontekstit shqiptar, ne do të përpiqemi të fokusohemi tek ato pjesë. Shqipëria nuk është një vënd post-konflikt, por sigurisht që është një vënd që ka nevoj për shumë pjesmarje, është një vënd që ka nevoj për shumë parandalim, është një vënd i cili ka nevoj, pse jo, edhe për qështje, edhe për rime këmbje. Për fat keq, çështjet gjinore janë ende çështje e vullneti. Duhet të ekzistojë një vullnet i caktuar që agjenda gjinore të eci përpara në Shqipëri. Betejë jonë vazhdon për ta bërë të çështje një çështje normale, zyrtare, ku çështjet gjinore nuk do të kenë nevojë më për angazhimin e një grupi grash, për fat keq ende gratë janë ato që e drejtojnë këtë proces,
por të jetë një proces i zakonshëm, ashtu siç adoptojmë strategji për sektorë të ndryshëm në këtë vend. Deri atëherë siç e thash, betejë vazhdon. Faleminderit.